Përshëndetje shikues të nderuar. Unë jam Kastriot Joaj dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Sot do të zhvillojmë një intervistë me njerëzin i cili para 2 vitesh me deklaratat e tij e ka tronditur opinionin për vrasje dhe për vepra të tjera të rënda penale. Ky njeri i quajtur Nazim Bllaca dikur ishte e vështirë për t'i besuar. Mirë po tani e kemi edhe një aktgjykim të gjykatës së qarkut të Euleksit. Sipas një trupi gjykues të gjyqtarëve të Euleksit, Faredin Gashi është pallur fajtor me 18 vite burgim për vrasjen e Sali Gashit. Në këtë vrasje, Nazim Bllaca ka deklaruar që ka marrë pjesë edhe vetë. Zoti Bllaca, a mundesh më na tregu si po ndihesh tash mas 2 vjetëve që ka përfunduar një rast? Se pori ju përshëndes juve. Faleminderit. Që keni gjithë ku jeni dalë. Dhe në ndë i kërkoj folje familjes të ndirit Sali Gashit, nga fshati i Varigavc, i komunës së Lipjanit. I kërkoj folje pas vendimit të gjykatës së qarkut në Prishtinë. I kam kërkuar folje publike, sepse e kam pranuar publikisht pjesëmarrjen time në këtë rast. Dhe së dyti, i bëj apel kësaj familje që kërkesën time ta merë seriozisht dhe ta shqyrtoj mundësin e faljes time në atë rast. Dhe nëndë, pas doljes e vendimit nga gjykata e qarkut në Prishtin, ndihem pak më i rahatuar. Arsyet janë se ju i dini cilat kanë qenë propagandat ndaj meje, ndaj deklaratave të mija. Nuk ju ka besuar askush juve në atë kohë, tash se arritët me i dëshmu këto? Unë e gjykatës i kam ofruar për 2 vite provat të përbindëse, provat të cilat tregojnë qartë. Kam qenë shumë i sigurt në dëshmit e mija që i kam dërzuar para prokurorit dhe para gjykatës. E kam thënë edhe prapë e thëmë, është vështirë një panel, pavarësisht është nga Kosova apo nga Shtetet e Bashkimit Evropian, është vështirë të hedhë provat e Bllacës. Ti ke deklaru që jekon bashkë pjesëmarrës me Farukin, Faredin Gashin, e njohur si Faruku, kur është vrasë Sali Gashi. A mundesh me na tregu pse ti nuk u dënua, po u dënua vetëm Faruku? Po. Une, ju e dini që pas doljes time publike, une me 29 nëntor, vitit 2009, të hënën jam shoqëruar, ju arrestuar, jam shoqëruar nga policia Euleksit, dikun ka ora 12 dhe në mbrëmje kam dhënë intervistën lidhën me vrasjen e Sali Gashit. Atë intervistë që kam dhënë me është fjala për 30 nëntor të vitit 2009, atë e kam mbrojtur edhe në përgjikata, atë edhe e kam mbrojtur deri në fund. Është të vërtet që kam qenë në aty dhe kam qenë pjesë marës, po gjykata ka vendosur që të me falë. Statusin... Pse me të falë? Për arsye se kanë qenë provat të përbindëse. Po pse dhe, me u falë ti? Po arsyeja dytë e gjykatës ka qenë që vrasjet të cilat i ka paraqitur Bllaca kanë qenë të pazvoluara dhe të pahulumtuara për 10 vite. Po i referohem një vendimi të gjykatës me 10 të vitit 2009, ku thotë që të gjitha këto vrasje që i ka paraqitur, këto vepra penale kanë qenë të shuara, kanë qenë të harruara, dhe ky person arriti t'ia u hjek pluhurin dhe t'i qesë në skenë. Kjo me gjasë e kanë marrë si shumë serioz dhe gjykatë dhe kanë vendosë me 25 gusht të vitit 2010 të me shpallin dëshmitar bashkëpunus vetëm në vrasjen e Sali Gashit, për veprën të cilën minimumi kam pasur 5 vite burt. Tash edhe 2-3 ditë buon një vjetë, 2 vjetë prej kur ti ke dalë publikisht edhe i ke përmendë jo vetëm këtë vrasje, po ke përmendë edhe vrasje tjera. Qka ka ndodhë me rastet e tjera, me rastin e Bush Klokoqit, me rastin e Adem Salijajt? Shqyqa, këtu prokuroria do tëtë ka përdurur dhe është i përdurur atë
plan projektin e vetë rrëth ndarjes së veprave penale për arsye se vepra në Varigovs ka qenë vepër e cilësuar si rasti i krimive të luftës, sepse si pas e Ulixit dhe unë mikut, për para, lufta përfundon me 20 qëshorë. Vepra tjera të cilat janë kryer, vepra penale që janë kryer, që fillojnë me njëherë aty me në korrek, aty janë vepra që kryuan, i dedikuan krimit të organizuar. Po. Dhe prokurori e ka ndo këto në disa pjesë, që as vetë nuk e di në disa pjesë e ka ndo, me sa më mërmenjë, diku në 4 pjesë është. Ju e dini që akt akuza është ngritur, akt akuza e ditë. Ashtë ndarë rasti veçantë edhe për Azem Sylën, cilë është përmenë si, cilën të e ke përmenë si udhëhec tonit. Akt akuzës deri tash më është konfirmuar së është ndarë në 3 pjesë, deri tash, mua, si dëshmitarë. Kyç është pjesa e Saligoshit, është pjesa e krimit të organizuar, që ju e dini është ngritur akt akuza me 6 tetor të vitit 2011, është konfirmu, dhe pjesën e tretë është një gjykim i cili do tjetë vetëm mesmeje dhe paneli gjyqësor në njërën anë dhe prokurorit, lidhën me vrasjen e i Bushllëkoqit. Për arsye se, une po bëhen 2 vite edhe 4 ditë, dhe ende une nuk jam i falur nga gjykata për vrasjen e i Bushllëkoqit, gjë që nuk më brengos. Falna apo nuk falna. Mirë po, provat e mija që i kam dorëzuar në gjykatë dhe në prokurori, qojnë, këtë prova qojnë drejt nenit 10 të kodit penal të Kosovës. Çka thuhet në nenin 10? Ku, se une jam me profesion, jam gjeograf, po pasi që... Këmnis me u bo jurist, është? Po, këmnis me u bo një farë. Mini juristi, neni 10 i kodit penal të Kosovës sot urdhrat nga lartë. E urdhrat nga lartë dihet nga kush. Unë po nga kush? Po se dojnë e vendimin diri kohar gjikata, një vendim, po i referuna vendimit të 22 tetorit të vitit 2010, ku gjikata kjartë e paraqet aty se kush është në këtë zinxhir, nga poshtë lartë dhe nga lartë poshtë. Kush është lartë? Po lartë, dihet për opinionin, po... Te e ke përmend Azem Sylën që ka qenë udhëheqësi ju i mirë, po... Pse Azem Syla, qka t'ka bo Azem Syla, a ki di qka nëj provë që e dëshmën ata, apo vetëm për e nati për dëmja bo dikuj? Se ti ju ke lype dhe pare? Inderuar i Kastriot, une, kjo proces është, ju e dini tash veç është në konfirmim të saunësave, për pjesën e 6 personave të kemi organizuar, dhe këtu nuk mund të flasune lidhur me atë se cilat prova i kam dorëzuar që më lidhin në mënyrë zinxhirore me komandën më të lartë. Dhe për këtë arsye nuk kam fort dëshirë të bisedoj rreth kësaj teme se si erdhi deri te kjo. Unë nuk ju kam kërku pare, unë i kam kërku pjesën time. Çfarë pjesë? Pjesën time nga Fahrudin Goshi. Unë nuk kam kërku pare, ata mi kanë ofru paret. Ata mi kanë ofru 1 milion euro. Është transkripti, se në transkript thuhet kështu. Ti du t'i harrosh të gjitha këto krime për t'i marrë 1 milion euro. Okej, po pajtohemi. Me të dollar nga i takim, kam pas telefonon direkt në Ulex. Kjo është e. Në një takim që e ke pas me Hystre Ramën edhe Shpresim Ukën në 13 tetor 2009, me një moment të thuhet kështu, po citoj, në momentin që ti qes provat e mjaftueshme, ti thu kështu, në momentin që i qes provat e mjaftueshme, jo Azem Syla, po Zot me kon, po Zot me kon, kom me ju kap, se nuk është dasht blacalin me qitë në tabor të Selim Broshës, nuk është dasht blacalin me qitë në tabor të Bushllëkoqit, apo dikuj tjetër. Pse i ke thonë këto fjallë? Po i kam thonë këtu shefit tebi, kam thonë, se... Shefit tëndë? Po, Shpresim Ukës, i kam thonë që Shpresim është dasht mës me investu më mëra muë. Për dykëja. Sa kanë investuat? Që familja ime ka punu 10 vite për këtë partij. Kanë gabu që kanë investu në vrasin e vllaçës.
Kjo gabim shumë i madh është. Kjo gabim trashanik, sepse unë kam qenë... S'mundesh me thonë që PDK-ja ka investu 100 mijë euro në vrasin e blokës? Ata janë njerës të dollar dhe nëse e shiquim më vonë se kush janë ata persona të cilës i prinjën kolonës se blosa është i smurë si që kështë. Blosa është njeri Serbis, njeri Dik Martit, i Kalat del Pontes i këtyne. Nëse i shiquim, kështë në mirë vizuele dihen se ata rjedhin nga PDK-ja, nuk rjedhin nga LDK-ja Isa Mustafës, por rjedhin nga PDK-ja. Dhe une në takim, ku për përmend një, ka qenë takimi fundit me ata, ku thët shpesimu ka blocë, për me organizu këtë takim, unë, shpresimu ka, kam folir me njerëz matë maj. Dhe më thonë, aje dirë kushen, ju unë, aje dirë kushen. Unë i thamë që nuk është dosht, mu ma pregadit për ma vendus një kunure, sepse unë jam Nazim Bloca, dhe unë e kam dollë kumbojen. Vetëm pak, spjegona pak kunurën, qëfar kunurën? Ta është dëdallë. E kam dalë kumbojen, edhe i më shku në Prishtinë, dhe kam kryu një vrasje. Një ndër njerëzit me të mëdhenje, të Kosovës. Për cilën vrasje po flasim? Për vrasjen e Ibush Llokuqit. Ti ke qenë të punu? 10 vite më vonë. Ti ke qenë të punu me kumboj, edhe të kanë thirë, ke shku? Po, pa tjetër. Ti nuk ke vetë pse që shtek? Ja. Ti vetëm ju ke binë një urni? Po, unë i më shku e... Kër i më shku atë, e kemi kripune një varë në shpe, vitën e mirë, kjo ka qenë. Edhe, këta nuk është doshtë me investu e... Para se të vazhdojmë, po më interesën, kër e ke marë një urdhër në tilë, a e ndalë me mendu ku po shkën, qka po bënë, apo e ke ditë që po bënë nëjë vepër të mira? Qysh je njësë për anë? Aja ku ka qenë me tjetër sistem nervuar, kjo ku me tjetër sistem nervuar. Qëfar sistemi ka qenë atëherë? Në atë ku ka qenë gjithdo gjithë që është kunder PDK-s është tratare. Aja ka qenë qëndrimi unë. Qka është kunder PDK-s? Edhe të ju ke bindës? Absolut. Ne kemi qenë. Kjo ka zgjatë, kjo sistem i punës ka zgjatë. Bukur gjatë. Kushtë ta qiti kururë? Edhe që është ta që dhe në kërë? Këta jenë, do me thonë, në i kanë blekur orët, po se në i kanë vedohet se është problem. Se unë e di si vrohet njeri, ka marë pjesë direkt, dhe e di se qëfar forme e paramendoja do të mbetë i familja ime, po këta persona të i realizanin, vrosin. Për vrosin ti me din të azim syla, financat i din të azim syla. Gjithi kanë ditë. Qështë i ka ditë? Ata i kanë ditë se ata e në familjarë, ata e në familjarë. Shpjegoma se nuk po të kuptoj, për cilë, kush është familjarë që ka investu, kush ka dosht me ta qitë kurorën që po thu? Dijen ata, jenë me amna, jenë provat, jenë gjikot, jenë provat, jenë të dedikuara, ka i... Po du me ma shpjegu të pak ma. Ka i njizime, ka që është, dhe me thonë, provat jenë të pakontestushme. Ka së... Vishë është, në për gjikota vishë në komend është jo. A që jam i sigur të ne? Nuk kam thënë rasisht inderuar i Zotri Kastriat, që pisten time nuk mund asashim thoqit, madem të. Shikus të inderuar në ndalë rrima, intervistin me Nazim Blocin, po e vazhdojmë në kushte pak ma dobta teknike. Nazim, a mundesh me nga të regu, e ke përmend edhe Fatmir Gjelilin në para 2 vjetëve në Cedinc, e cila është dalë edhe në kuvendin e Kosovës, qka ka ndodhë tash me atë rast? Po, unë e këmë përmendë, personat që i këmë përmendë në të ku, unë e absolutikisht nuk tërhish në ndaj asoj, që i këmë përmendë ata, mesin e ty në ka qenë edhe Fatmir Gjelili, po, si që duket, Fardingashi nuk deshi ta implikajnë këtë rast edhe, kjo shkoj... Pse është? Drejt, që ka përdi unë, ata janë shokë në ngushtë, kanë qenë, edhe sigurisht që kanë boni farë koalicijo që ka pëdijune, edhe mbet të Faruku, pa urdhën nga lartë. Prej kurë një Faruke? Unë e një Farukun nga të tëtori vitit 1998. Aty, ka të tëtori. Qyshe një? E njafë se unë isha i plagosër në krajmerë dhe
gjatë asoj ndenjes sa kemi pas në ambulancë, aty më karo me po këtë person, dhe nga aty kemi fillu një shoqëri. Deri në 2007. Çfarë shoqëri e keni pas? Kemi pas shoqëri të mirë, shumë. Të ngushtë, të luftës, kemi punu, ma qënë sonë nëse këmë ditë historinë e tina, biografinë e tina, edhe pse kam punu në... Cila ka qënë historia tina? Shtime, si ashtimtari i gjeografisë, para luftës, dy vite kam punu shtime, këtë person nuk e kom njoftë kur, kur se kom po. Me vënd të na dollë historia e tije, një histori... Cila është historia tina? Si turbëlt, po tash është e njohur për opinionin, është për këtë e njohur. Këtë e din ata, në nuk kam one... Qka din për ata, nuk, e, pos, nuk për di për qka po fletë? Na kemi Farukun edhe dhona, dhe është unë rikojshive këtu, edhe shkurt kë vendimi gjikotës pak i ka ndalë këtë fjallë, kanë përshu, tash një është jenë këthjel pak, për din që blota nuk është ismund, unë nuk jam ismund, si që kështë, di ka pak me shkru edhe me ledzu, edhe moj men ka pak, dedikon, mirë po, fuqia e propagandës me diu me të ndryshme. Nuk e ditë, çka nuk e ditë për, nazim, për Farukun? Po, në është akorë, shumë sa në që si di, po, aki une, shumë, shumë vepra, po, aki tjera që si di, une, po, une, pra të vepra që i kom pos me Farukun, shëqnin, këtë sa në, i kimi, une i kom tregu ato, por tjera të ne nuk dire. Hajde, rikujtona. Po kanë qenë ato vepra që janë njohura për gjykatën, për trupin gjykus. Cilat vepra për nazim? Janë ato, dhe më thonë, ju e dini, gjitha vepra të janë pjesë. Nuk për di nazim? Janë ato, është njështë, shë që, ka së jetë njështë të shledzojnë, njështë pishufin, është takt akuza e dytë ngritur, e, i referuat pjesëmarjes të Faredingoshit në dy vepra penale, e nazim plasës e gjithë. Në cilat vepra penale? O është fjale për Ismet Arifin, është një zyrtari, një amtari Lidikës, një simpatizant, shumë i fort i Lidikës, dhe është fjale për Adem Salion, prapelaj, një ishë zavëns kërë minister, njëri Lidikës, kërëtar, i frizajt pas luftës, kështë, më më thonë janë. Përna përmend shumë e emra, mirë po së përna të regën konkretisht qka është puna Farukut që s'ke diti edhe që e ke kuptu ma vënë për të kaliumin e ti? Une, dhe të për të kaliumin e ti, para luftës mund ka interesu shumë, mas luftës ta në më ka interesu shumë, që kjo njeri ka pos dikën shumë të fort, të fuqishëm, në ushtrin që jemë të atë Kosovës, për të mbrojtër nga to. Për është ju e se... Nga qka? Ja, në është ashtë opinioni i shtime si që litë regonë, se këj përsan veç që s'ka fjetë në stacionin e policisë në shtime. Para luftës? Po, janë sanët, janë foktët që... E të i din, ka i ti din të ashtë... Po thu që ka qenë bashkëpunëtori policisë? Pa, ashtu, si pas publikimit të shumë materialeve tash veç ka njësë gjerat në Donskin. Êshtë publiku një video incizim në YouTube ku Faruk Goshi lezon një deklarat me një të tubim për dëshmorët kumbit edhe thot me njerë në 2000 ndodhë kjo edhe lezon një deklarat thirët në emër të Azem Syllës i shefit shtabit për gjeshëm të UQK-s. Qysh mujtë me ndodhaj nëse ka qenë bashkëpunëtori i Sërbisë ma ndoj me dalë me lexu deklaratë në emër të shefit udhëhecit ushtrisë qendrore të Kosovës. Shiqja, ju jeni duke folur për në një prononcim të Faruk Goshit me 26 maj të vitit 2000. Po. Pikrisht në Ribar të Madh. Dhe atë të bim, dhe të thëtë, përson kyç që e ka udhëhecur atë të bim, kam qenë une. Në prapaskinë është fjalla. Dhe aty, une kam insistu që për pos një personi që dhe ta mërë fjallën nga komuna, një përpasu si të të më kësë, është atë shukri buja, më duke të është edhe dikush tjetër, pa tjetër dhe ta mërë fjallën edhe një person i cili dhe të vje në emër të Azem Syllës. Dhe diso kontakte më herët që i kishën para se të bimit, atëherë unë mërën vesh që une ta qestë këtë emrin e Farukut dhe Faruk Goshi e ka lexuar të farë teksti aty, qka që tash në vitin 2011, po më shte me dëshu që edhe vetë bashkë një nuk isha kongën. Për arsye se jem bo disa gabime për shumë të mëdoja, jem bo gabime për shumë. Qëfar gabime?
Po një njeri për shembull me fol para 2-3000 vetëve për shembull në një tubim për kujtim ur, për dy dëshmor në një anë, në anën tjetër i shiste vigetu që kës, në anën tjetër kishte shoqëri të ngushtë me sipas unë pi referuan aty në çka janë publiku. Po. Kishte shoqëri të ngushtë me komandantin e policisë në shtime Dragan Gjorken, i cili ishte pjesë mas të masakrës së Reçakut, edhe tjetra që Farugoshi ishte dullën s'ken që ishte dhe i burgosur në burgën Lapushnikut, këtë më kanë shni edhe vetë që dëshoj që kanë bërë unë gabime edhe në këtë farë linije, dhe më thonë në propaganda ka qenë... Që shu bashku Faruko me udhetsit e UÇK-s? Nuk e di unë që shka rritur këj përstan, me qenë se ju e dini që unë edhe në eri këmë thotë gjikatës në Prishtinë, në panelit gjithësër, që Faruk ki kujdes, se këta gjikatës nuk i takojnë Hagës. Ju në është takinë ndëgju këtë tekst të imin. Po, qka ke thonë adë, në të rego? Kam thënë që këta gjikatës nuk e besoj që do të mashtruhen letë. Nuk janë gjikatës të Hagës, nuk janë hetus të Hagës ta. Po këta janë unë e kam pritë. Kam pas besim shumë të madhë të kryetari i panelit gjithësorë. Se të Hagës, për qka po fletë, qka së është në regullë me gjukatësit të Hagës? A ke dëshmu edhe për ata edhe i... Ja, unë s'kom pas, unë nuk kam ndërruar, unë kur nuk kam full, as me kude, as me inicial, as me asgjë. Kërë ndonë Prishtinë, kam full pa kude, bëllë kemi full fsheft, kam full pa kude dhe jam duke fullë për pa kude. Me blasën, blasa nuk i ba as kujt akuz fshehurazi. Vetëm haptës, vetëm transparent. Kur ke kontaktu mas pari me unë mikun? Kam kontaktuar në vitin 2006, 2007. Në kënd ke kontaktuar të? Po, se disa hetus kanë qenë në një rast në Kosovë. Edhe? Kënë pasur me ta një farë shëqërije, diri diku, edhe pas taj jam të rjekur nga Kosovë. Pse e të rjek? Jam të rjekur pasi që jam dhonë 100.000 euro për vrasjen time. A nuk të mbrojtën unë mikua? Ja, në atë kohë Kosova përgatitej për shpallin e pavarësis, fuqia unë mikut ishte zvogluar në teren dhe kështu që mu referua që të largohem nga Kosova. Si pas diso dashamirzve. Cilë dashamirz? Sfej përmendi me me. Ma përpora ke përmendë një takim me shpresi mukën. Ke thonë që pasi i ka marrë parë, ka orë të tjede të ka thonë ikë prej Kosovës në shumë Kosovë. Jo, a i nuk është shpresi muka, është Hysri Rama, po. Unë e falenderaj Hysri Ramën për këtë gjestë që ka bu. Kjo në gjestë taman bërërër që ka bu, në atë kohë. Qka ka bu atërë? Që më ka tërgu që i blasë nuk i ki punë të mirë. Kur shka thonë, qka të ka thonë? Ka thonë në një takim që kemi pasër dikun të direktorja posë në mduket, ofërratët e kena posë një takim edhe e kam ditë që nuk është puna mirë. Qka të ka thonë në takim? Dhe më ka thonë që blotës duhet të lërgosh, se me Hysri Ramën e lidhë me familjarisht. Unë absolut nuk e kam akuzu, as nuk e akuzu Hysri Ramën për veprat penale, se s'ka qenë personi. As kënë, kam fëmi, nese pas nese, fëmive të mi mund t'i kthehet nese dikujna i hak mirem. Së që Roma takimin me Hysri Ramën, pse mu lërgu? Qka t'ka thonë, cila është arsyja pëse mu largu, se me thonë dikosh në shohë Kosovën është punë e madhe? Hysri Rama ka qenë si të njëri më jafër të imi në atë kohë. Dhe ka qenë u lidhë se mes meje dhe grupit. Cële grup? Grupit shpesim, Mukësha, Bansyl, Faroga, Shazim, Syl e këta. Dhe Hysri Rama ma ka të rjekë vrejtin, blotës, ke kujdes, duhet largosh nga Kosova, plumin e ki ofër. Kjo ka qenë. Edhe unë i më largu nga Kosovo, edhe jam kësë ju në vitin. Plumin prej kujtë? Oshë dita e grupa, një personi ka posë porët në gjepë, 100.000 euro. Aje dëshman? Kush i ka posë? Hysri Rama. Hysri Rama e disa porë i ka posë në gjepë. Sa i ka posë? Hysri Rama s'ju ka ndonë 3.000 euro. Aja dhe thëtë vetë, kërë kam shkune me plakën tim, në vitin 2009. Hysë, ne jemi miqë, kemi qasi, të lutëm të regam. Thonë po, blotë, shko adresën kujki. Cila ka qenë në rejse? Ka qenë Kizhnarik. Kizhnarik të kush? Kizhnarik të familja Zemsyles dhe Shabansyles. A ke shku atje të?
Kanë qenë plakun, e kam qu plakun. Plakun? Po, e unë e kam qu plakun. Këtë punë e kam levizur si pas kanunit. E kam shtinë në proces. Dhe... Qysh është? E kam qu plakun, i kam thënë që ej, ne nuk jemi vro, alo. Nuk e kam dërmend me marrë kalashe dhe me dalë në kamaran edhe me ndjerë pi gjipin me të vro. Jo. E dhe të grahmi me litra. Se ndoshta dikush, nuk e meritën me shku sikur avniru stejmi me 200 kone vre. Për atë arsye, kam qenë interesuar t'i grahi me litra. Përgjegja më është këthyrë. Qysh ka shkuaj ta kem? Qka... Po, përgjegja më është këthyrë. Na e kemi pushtetin. Ju e kini pushtetin? Kush ka thonë ashtu? Qa ekipa. Përgjegjin? Plakë jëtë ka shku të Azem Syla në shpe? Po, të Shaban Syla ka shku. Edhe ata i kanë thonë na e kemi pushtetin? Ja, aty nuk ka qenë kërkush. Ka qenë djoli Shaban Syles. Dhe pas dy dite, Hysra Omës i kanë thonë që na e kemi pushtetin. Na nuk njëmë përblasën. Unë i kom thonë, ju e keni pushtetin. Po, edhe unë jam pjesë mars i ati ndërtimit që ati pushteti. Kështu që, unë do të tërjeki kontributin tim që e kom bëhë për këtë shtetë, kriminal. Kam filluar të tërjeki kontributin që prej fillimit deri në fund. Ma herët në i përmende burgjet që kanë qenë para luftës, ta që Faruki ka qenë i burgosën e kësi gjonash. A mund është me nga tregu cili ka qenë roli jëtë gjatë luftës? Shri që une, edhe pse ju e dini, une e dini na një vetë në rështë e pijak, pas taj një vetë në nënbikëshyri të rep të forcëve të sigurisë e u leksit, mua me ka shtyrë që ju me një farë forme të mundohem, të mbrohem nga ajo që është lansu këtu 3 ditë e fundit në procesin Limaj. Po, une, si rezultati që saj që 3 ditë... Atër... është përmend që jetë dëshmitar në këtë proces? Po, është përmend dhe aty jam në atë proces. Jam dëshmitar dhe mburëm për ato që jam dëshmitar. Për çka me mburë atë? Sepse po fillon një zinxhir i vrasjeve deri në fund. Unë nuk isha dëshmuar për fatmin lime. Absolut. Për çfarë vrasje po fletash? Ne do jemi duke folur për periudhën e 1998-99, për një periudhë që e dim këtë popull. Për zinxhir vrasjesh, po thu, cila është periudha, për çfarë vrasje po flet? Jemi duke folur për periudhën e luftës. Periudhën e pas luftës aja përfundon me daljen time publike dhe unë, po, ju e dini, i ndëruar. Po flet për periudhën e luftës, cilat vrasje, a ke kryu vrasje dhe gjatë luftës të? Veç pak, ju e dini që une nga qendra e Prishtinës ju kam drejtuar me emra Jakub Krasniqit, Hashim Thoqit, edhe Fatmir Sediut. Nuk kam të bëj me këta dhe kam drejtu gishtin nga ta. Nuk kam të bëj me këta tre persona. Pikrisht, jo presidenca, po pikrisht të dy institucione më të larta, është parlamenti dhe qeveria, kanë qenë bushti, bushti i propagandës ndaj familjes time edhe ndaj meje personalisht. Kush ka bërë propagandë ndaj ti? Duke për shkuar nga Hashim Thoqi, Jakub Krasniqi, Rëmbuja. Nuk pa e përmendi Fatmir Limen, për arsye se Fatmir Lima është përmend në rastin Bllaca. Po s'ko lidhja, është një farë dëshmije që e ka lëshu një personit. Këta tre persona, mua më kanë shty, që dëshmaj. Pse të kanë shty këta? Dëshmija ime, ndaj Limajt, nuk e dëmtën Fatmir Limen dëshmija ime. Absolut. Çka ki me dëshmu për Fatmir Limajt? Shijet në sonës. Ti po folë për një zingjir vrasjesh. Unë nuk kam të bëj me periudhën e prillit të vitit 2009. Të më falë, periudhën e prillit të vitit 1999. Ska më bëj asgjë. Me cilën periud hitë bësh? Unë kam bëj me periudhën kërri gërët vitit 1998. Cili ka qenë roli e të atërë? Kjo është një pytje pak dhe një farë analize matë madhe, po unë pëtë përgjit në shkërt. Jo, të regonat, qka ke bo në gjatë vitit 1998? Ka marrë pjesë në arrestimin e njerëzë. Si më shkurt. Se Bllaca gjithmonë ful. Cilët njerëzë e ke arrestu? Pa bende. Janë aty, janë dëshmitë, ne kom dhonë dëshminë.
Sa njerëz i ke arrestu? Kush janë ata njerëz? Janë ata, janë të njohur për opinionin, janë njerëz. Nuk janë të njohur, ti po thu që po fol për një periudhë që deri tash nuk është fol, po fol për një zinxhir të vrasjeve që deri tash nuk është fol. Kush janë ata njerëz? Unë, shiqja, unë kam dëshmu ju dy faqe, po ndoshta deklarata për krimin e luftë mund të shkojë edhe 300 faqe apo 400 faqe, ajo nuk dihet. So ka shku? Po ti çka ke bërë gjatë natës së tetës na zë? Lutem, nëse diken e akuzon, duhet të kesh prova shumë të forta, prova shumë bindëse. Duhet të kesh. Ti thosh dikujt, ka jetuar në Serbi. Duhet të kesh prova shumë bindëse, sepse ka lënë problemin nga problemi zyrtar, juridik ka lënë një problem tjetër. Na zëm. Dhe roli i natës së tetën cili ka qenë se po fol për vrasje të tjera apo? Jo, roli im s'ka qenë. Maspori, unë kam qenë që kë, unë po tregoj pse orë kjo. Orë kjo, veç pak. Lutem, mos më ndërbaj. Kjo orë si rezultati i kësaj. Po ti përmeni tri citate. Jakub Krasniqi, në ta shikon intervistën e mirë të Bllaçës publike kur kam thënë që nuk kam të bëj asgjë me zotin Krasniqi. Ai ka thënë. Në emision 30/2009, Klan Kosova, zona debat. Thot kështu, citat. Bllaça është njëri Borrellit. Njëri Borrellit tëne. Qka është ajo njëri Borrellit? Bllaça thot ka dëshmu edhe për shtepin e verë në Borrell. Që kure kam dëgju këto? A ke dëshmu të për shtepin e verë? Jo, pas, unë jam arsitori gjegrafis, asat nuk e di ku i bje e të Borrelli. Arsitori gjegrafis, 15 vjetë e kom ligjeru Londër në gjegrafis, asat se di. Sko ke qas për rësional, si gazet. Fjolla Borrell... Geograf. Fjolla Borrell rjedh nga i pari person Jakub Krasniqi. Ka thënë që do të cili ka qenë roli yt atëherë. Po. Veç pak. Është fjala për Borrellin. E kam marrë, kam shënu dikon. A ke dëshmuar për Borrellin? Jo, më absoluta se di as krijbi anas. Unë i bëj të fala zotit Krasniqi, zotit Thaçi, zotit Buja. Unë nuk bëhna dëshmitar ku sum dal. Unë bëhna dëshmitar ku hi e dal. Edhe në rastin jam... Lima i e bëhë dëshmitar. Jam, po. Po unë... thu që ke arrestu njerës. Po, unë kam e hi në rastin Lima, po lënda e me rastin Lima nuk e dëmëtan. Nuk çap. A dëmton ajo në mënyrë direkte? Kjo mbetet me u pa, nëse jo, mundet jo, me dëmtu, jo, ose s'mundet me u dëmtu. Jo. Mirë, po ti tregon aktë, çka ki me dëshmu, cilët njerëz i ke arrestu? Jo. Aja nuk ka lidhje me Lima. Ju e dini hapta se unë jam publik. Në rregull, ju e dini hapta se unë jam sa persona i ke arrestu? Lutem. Në atë tetë. Veç pak. Ju e dini shumë mirë, keni përcjell, keni monitoruar sancat që Bllaça është edhe publikisht e ka pranuar në rast të një gjykimi. Lutem, nuk përmendet analizani intervistat e mia, nuk përmendet Fatmi Lima, po përmendet dit. Lima Buja, Bllaça është i gatshëm. Cili Buj? Shukri Buja? Bllaça është i gatshëm. Për arsye se. Vetëm pak, nazem. Sharanaj, çka është puna e Limaj, Shukri Bujës, cili ka qenë roli i tyre atëherë edhe i joti? Çka ka lidhë ty me ta? Nuk më jeni me ti sharuti këto, pa sharut cilat janë rrethonat. Hajde. Sharana e rrethonat. Prova rrethanore që e kanë shtyp Bllaçën, do të thon po unë jam. Unë e bona kundër Limës. Rregull, po të ndëgjoj. Hajde, tregon. Është fjalimi i Rambujës. Është fjalim shumë i rëndë për familjen time. Edhe për fjalimin. Edhe për kredibilitetin tim. Është fjalimi ai në taksi Rambuja. Tregon atë çka pse është i rëndë ai për familjen. Është transkripti mbledhja seanca plenore 3/9/2009, ku thet, këtu janë shpifje, këtu janë rana, këtu janë dallavere, pëdyke ne, thet, nuk thet pëdyke ja, po ne, thet, jemi terrorizuar që 10 vite, nga këtu thashe dhe mne. Jo, Bllaçaj që fjallë, dhe i këmë quë me 14 janar, 2010, falë, 2011, me 14 janar i këmë qëtë falë, i këmë thonë, buj, i hinë vole, po kime kësi, e kjo kime kësi, e di shkaj thamë. Qka i bëjmë kjo? Unë nuk kam pas me Limen, unë kam bëj me Bujen. Dhe jam i gatshëm të dëshmoj kundër Bujes. Për du një përgjigje shumë direkte, e kam një pyetje shumë direkte. Jo, unë siç nuk... Sa persona i ke arrestuar ti në atë tetë? Jo, nuk dihet, aty janë me emra, janë aty, janë skicat, janë vendet i kum skicu, ja kum dhënë në provat, janë provat janë bincer, Bllaçës janë provat bincer. Aty vetë në komentë. Provat janë. Sarone. Unë si e kam bindë se tash absolut. Absolut si e kam bindë. E di që kur i ndal ditën e parë publike, 1% kanë qenë njerëz. Sigur që ka këtë diçka. Po sot, veç ka kalu 50. Dhe të shkën, besushmëria. Për këto gjatë natë të tetës nuk po mbindë, se nuk përdi për çka po full.
Po, po thu që i ke arrestu dhe njerës, po sa njerës i ke arrestu, që ka ndodhë me ata njerës? Ndërruar, është një periud. Mos ne i tregoj emra të njerës, po që ka ndodhë me ata njerës? Ata njerës jë ndërgu në Blinoj, pi Blinoj, së në Gliqkë. Do, të vetëm, kush i ka ndërgu ati? Veç pak, dikush ndërsh të thëtë, po unë ja këmë qufat të Limës. Unë së më thamë, së me i me thamë. Kujt ja ke quti? Kërkoj folje zëtë Lima, po unë... Kujt ja ke quti? Unë ja këmë quti kuj, një komandant mes meje edhe Limajt. Kush është taj? Dijet. Shqeqa, veç pak. Shukribuja, a është Shukribuja? Zona, veç pak, zona që ka humbër mëse shumë të njerës, është pikrisht kjo zonë. Njerës që jenë morën, ribort malë. Unë jam duke folë publikisht dhe jam shumë i vedeshëm që kam të folë. Njerës që jenë morën, ribort malë. Tre, për zona. Në atë kohë kemi qenë vetëm tre ushtarëna. A kanë qenë shqiptarë ata që jenë morë? Shqiptarë kanë qenë shumë të thjeshtë njerës. Kanë qenë tre persona ushtarë. Unë jam numër një. I pari person që ka marrë armën, unë jam. Një është dëshmorë edhe një e kam shokë. Dhe më thonë, vetëm dy persona kanë... Jo tre na... ushtarë, po, i keni të... arrestu tre persona? Jo, jo, jo. Unë po të regoj. Që për 10 vite familja ime, veç pak, nuk jam nuk po të kuptoj. Po, tash çfarë është? Hajde çfarëm. Për 10 vite familja ime është kshirur keq nga këto të tjerë familjet. Keq. Pse? Ku na meten? Po do të më marr dikush për sipër. Zotëria do të më marr dikush për sipër këtë vrasje. Po na e kanë vrarë, unë kam vrarë edhe ditën e mirë. Do të më marr dikush për sipër. Ti po kërkon që edhe këta dy të tjerë me këtë paktën që është i gjallë me dalin me kallëzu. Jo, kës kam marr pjesë. Ja, këto kam shokë, s'kam marrë pjesë me mukur. Është shofer i Pop. I shokribus, po ja, kanë qenë tjetër ekipa, ata kanë qenë, që kanë marrë pjesë, këta i din kush që shtek, i din njerëz. Te ai din. Po. I din këta, unë. Te ai din. Unë di te kuj kum çu. Ku ne kum dorzu. Ku i ke çu? Po. Ne kemi çu Blinoj, ata i kanë marrë kanë çu. Ku na ja ke dorzu te? Ne kemi çu komandës së bujës. Shokribujës. Po. Tre persona gjatë vitit 98. Tre jo, po u shkuat më shumë. Sa? Unë jam tre. Ty personalisht për çka mundesh me dëshmu në këtë rast? Unë e muj me dëshmu, unë nuk muj me dëshmu, shka së konë, unë e muj me dëshmu vetëm çka o konë. Hajde. Se unë i kam thonë prokurorit. Me që pak, nëse na ty të mashtrojmë, na kanë me një liber të genisit. Përgjigja ka qenë kështë, rënish lirë. Ashtë më ka drejtu. Rënish lirë se në liber të genisit se në një. Ty prokurorit i ke tregu drejtë. Për tre persona që i ke arrestu si, edhe i ke qunë po, Blinoj të Shukribuja. Shqeqa, unë e ka... Qka ka ndodhë me ata persona? Aja e din ku i ka qunë. Ata e din ku i ka qunë njerëzit, unë dhe t'i kërkaj. Lutem. Unë kam i kërku, bloca, unë jam bloca, që dhe t'i kërkaj ku janë këta persona. Këta si pranujnë, për dikur të mi pranujnë këtë vrasi. Fu, unë jam filoni, unë jam dhe bloca, unë i këm vrakaj. Krybuna, që të me thomë dikush? A di pse orë ti këtu? Orë të këtë se mund kanë qujt njeri sërbis. Unë e kam përnu, unë s'kam fjet me familje të jam kam përnu për këtë pëdyke, për këtë qëtetë, kam përnu në ditë. Familja ime ka qenë mogjur që kësë. Edhe mund kanë qenë pozicion shumë. Për 10 cent të orë të kjo punë. Për të të tërkej pëse? Pëse? Se rëmbuja ka mujtë me dollë pisa unëses, e me thirë një vlo. O vlo! Ku shumë për që kjo farë budolle që përshetitet të për Prishtina, o mira, ju, a ku shumë kjo? A ki diçka më thon për ta? Tash jemi të fol për ditën kur ti ke dalë para kuvendit. S'ka mundun verifikuar ambu jap. Edhe aty ti, edhe aty ti e ke marrë si me inat këtë punë. Absolut, unë kam provat. Bllota shka me prova. Me prova bindje. Cilat prova janë për Shukribujën? Çka ki prova për Shukribujën? Për Shukrin është e deponuar deklarata dhe nuk kam për Shukrin jo për parkimin e luftës është e deponuar deklarata dhe qendrej para pasë deklarate deri në fund. Siç ja, porja nuk ishte asgjë. Kush t'ka thon hajde ulmi edhe i mshelim krimin? Është mërin gjithimi, është 2 ore 15 minuta, është 57 herë përmenë të amri asim cilës në të kemë. 57 herë përmenë të amri asim cilës në të kemë. Përmenë të linija komendusi. Qka, a një qka që përmendet, mund dështi me jo, përmenë? Jo, a të thotë nejkush së është të vërtit? Stop, stop, stop. Unë nuk pojmë ullë me ti, me thonë, hate, ka si ati më shilë mikrimit. Jo, përmenë të linija komendusi. Unë i dejtojmë shumje. Qysh përmenë, hajde? Unë i përmenë, e, shpresim, ti e di që kemi përnu në linijë komanduse. Faro ga shpresim mu ka zim syl. Po, përgjegja ti është. Nuk ka përgjigja ju. Po. Ne ta kshin transkriptin këtë. Ku jam thënë me hulumtu? A dihet ku? Ku? Në të far shërbimet atë në atë fshehta, ilegale. Tanë sa kamishi sa. Cilat shërbime? Tanë sa kamishi u dole sa lulla ku der bllotës së tërthura ato vish. Unë vishën në televizorin edhe kesh. Hajde, po duhem të ndëgjoj për të për çfarë shërbime.
dieta e procesi, unë jam njeri që e ngrej zinxhirin, ju kom thonë. Gjithve kom thonë, unë e kam e ngrej zinxhirin, ju nesti. Nëse po folë për shërbimin informativ të Kosovës, po, që shërbimin... Që shërbim është shu. Që shërbimin që 27 shtetet e Evropës e shpallën si shërbim ilegal, kriminal. 27 shtetet e Evropës, jë bloca. E ka shpallë e u lekësi, e ka shpallë një gjyqtarë nështë. Jo, aji gjyqtarë është i licencuar nga Brukseli, që në kodën, në nëmbrellën e Brukselit, hynë 27 shtete. Unë e pa flasë mas luftës, ne kemi qenë vazhdimësi. E regjimi diktatorial Miloševićit. Qysh është? Ti të bërë njësa njëri me vro. Ti bërë iftar njëri. Pa qysh i keshku, pse i keshku? Pa ki posë urdër. Qysh ka ti njërit? Kusht ka dhonë urdër? Dijet ata. Spedim. Unë e ka marrë nga shefi, shpresim mu, ka zemë syrë, tjo ka shku. Linja. Ti pishka njëri tjo ngërë buk të netë me familje, tjo këshu e televizorin. Ti pështë me vratë. Êshtë e rëndë, bre, në zemë me shku njërin me vratë, qysh ke mujtë. Këto pikpabja ka qenë eliminimi të gjithë krerve të ridikës, e dhjetë. Urna? Aja ka qenë qëndrimi, dhe me thonë, eliminimi të gjithë krerve të ridikës. Kjo ka qenë. Aja prane në zemë syla. Unë e kam depënu në deklaratën. E prane në zemë syla, a zemë syla thëtë kështu. Njerëzit, le ridikës, janë të barabart me regjimin e Miloševićit. Miloševići dhe LDK-ja janë sabotazh të UÇK-s. Kur e ka thonë të? Prill 2001. Kujt ja ka thonë? Oka, një të përdetshme. Kur je prishti me këta njerëz me cilë po thu që ke bashkëpunu, cila ka qenë? Unë si më prishti, unë kësha mujtë mundarit. Ja, mu ka dhonë mundësia mundarit, klutem. Mu ka dhonë mundësia me ndrejt me ta. Mu pajtu, Shqip, shkërt. Mu pajtu, po blot, hadhe ulmi. Parët bimni, edhe krypune. Po për t'i dojmë 1 milionera. Ti kusht e ki me arru e vleksin? Kusht i ka dhona të pare? Kusht t'a ka vore? Shpesim u ka. Kusht e ki e vleksin? Me mshil gujen. Kusht e ki e? Përmenin gjitha vrasjet. Pse nuk i ke marrë 1 milionera? Une kisha filluar kontaktet me vleksin. I kisha thënë vleksin që ej, nuk e kam të milin, sa të kam pak maherat. Vetëm pak. A e ma t'mira 1 milionera, apo ma mirë është me najt që 2 vjetë mshelë që shporë e në shkëtë? Ja, une jam i gatë që menet së dukësh mshelë. Vetëm... Qka të ka shty me najtë mshelë? Ku s'ke mujtë më bua rahat? Pse si një rahat? Dë me bindë poplin e Kosovës... Të regoma qatë moment ku ti e një keqë edhe pse e një keqë? Shë që, dë me bindë poplin e Kosovës. Që nuk jam i smut. Ka me bindë, me prova. Poplin bindët nga dalë. Ka me bindë. Nuk jam i smut. Po jam i gatë që... Me miliona dotat moj men, i gatshëm jam. Kur ke vendos më koni gatshëm? Kam vendos... Nëse s'qenë kanë parët... Si qa, në momentin që janë dhe parët me ma qitë kërnjore në muhe, me milion, 3.000, me jetima ma, s'më ka i dresu ma. Vrasja është shumë e rëndë është. Unë edhe pas dhe njësë parët të këtyne, që i kanë dhe parët, për më vramu, unë e ku mujtë mu pajtu me ta. Në Sankovë s'ku mujtë mu pajtu me ta. Edhe jemi pajtuna, se ki milion, shumë mirë për mendet në fund. Dhe do të vazhdojmë takimet e radhës të martën. E arshme. Shumë mirë aty thuhet. Po kusht? Kusht, thetë, sa pare Filip me harrua zemsynin edhe shpresim ukrën. Edhe Faredin Goshit, sa pare, falë blosë. Nazem, shpirt neshtë, qysh njësh kër i menen ato momente për ato vejpra që i... Trishtuhem. Nuk është letë me vroni njëri. O shëmran. Në të ku? Ka qenë diçka të ndryshe. Se të nejë, se tas që ju më dolim shetit Prishtini, ju shku ka ma, se që shlirë kanë shku, mediat kanë shku. Mirë, pa jetë puna, uvronja, hajde me hongër, me pijë, hecë shkujna. Ju keni festuar. Po, banket, kokolla, sa të mëjsh me pijë, hajde, shtë, ka shku. Për mua, endaj do të punën ti. Po, diçka pa thonë jauni. Ne e trajtuam, po dikush e vrau. Kush ka thonë është? Mr. Veseli ka pa thonë. Mr. Veseli? Po. Ne e trajtuam, po t'i kushe vrau. Si muj me qanë, unë e maj masë këtë i Veseli. Unë si jam kërkushi. Dhe jam e thjesht njeri. Arsimtari gjografisë. Kure ka thëmë këta? E din. Apo dhe me dota ju? Po me dota ju. 29 vjetur vitit 2009. Po e përmend PDK-n vazhdimisht, po e përmend Hashimin, Hashim Thasin, po e përmend Azem Syllën, Kamishin. Këta dy të fundit janë deputet Kuvendit Republikës Kosovës. Pse po do me i dëmtu këta njështë? Unë nuk po do me i dëmtu asë këndë.
unë du me tërhjek kontributin tim, të dhenë gabim për 2-3 vite. Du me tërhjek. Ata pëthojnë, ata pëthojnë. Po pa qëto me vetën të, pëse pëdëm të në ata? Unë nuk pëdëm taj. Unë du me tërhjek kontributin tim. Po ti s'ki kur gjë kunder Hashim Thaçit? Jo, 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 deponimi im për krime lufte, ku me ditë kanë rrok, a rrok Hashimin, a rrok bujin, a rrok azemësyrin dhe kanë rrok. Se unë i garantoj e u lekë se që nuk i kom shtin abortamin. Në varë. Dërzo, diku ja kom dërzo. Dikan, diku ja kom dërzo. Ata me tregojnë këj kanë që, jo unë. Unë nuk pa dëmë taj për dëken. Ata po thojnë, këna po në mirësisë në ole, këna po s'ti breza, këna morë pore. Fuqët... Po, se kryeministri me u përzim këtu? Kryeministri e dinë. Një deklerat e kryeministrit... Qka dënë kryeministrit? Dhe shpak, një deklerat e kryeministrit me 90 orë 2000 mom thot nuk do të ketë përzirje politike në rrasim lotha. Po? Bashk me kërma bun. Okej? Okay? Jemi të knaqëm. Dë mujë ma vanë, thët ju, mëra kjo i mëntunë në ki. Opu, ta shtregojnë ty për krimi e lufta, jam i mëntunë në ju. Ku ty ti implikaj. Dhe ditën e mja. Qështë e implikanë kryeministrin? Ata e din ku i kanë që bre? Shqeqa? Kryeministri, qështë edhe në kryeministri për Kleçk? Qka për mëna në popli? Për mëna popli që Fatmir Lima ka formu në burgin Kleçka? Për jo, bre, bur. Fatmiri se ka formu në burgin Kleçk. Unë jam shumë i vetër shumë i vetër shumë i vetër. Ka formu? Ka formu. Si mund më mojtë 100 persona për shama në një burg, për me ditë vetëm një person. Jo, s'ka mundësi. Burgu i Kleçkës u formu me një mledhe, me një shtab, me një proces verbal, me një... Meni, najtë mëllë, ju vë që hajtë për fërë, të lutëm, së fa mja lau Fatmirit. Në është njerë, është njerë simtore ka posë, kokën e koka. Cëllë tjena dha njerë që kanë morë? Djetë kësha koka shtobit. Djetë, koka shtobit është të mësylla. Aj, djetë. Kryeministrin Hashim Thaçi, pse po e përmendni? Deri tash nuk, aj ka qenë udhëhec politik i ushtrisë lirëtore të Kosovës. Nuk mundet më fshef në çfarë epiteti, në çfarë adrese kam qenë. Së mund e taj më fshef në të sane. Së mund më fshef, thashe. Nuk mund më fshef, thashe, se nuk bën me i thonë njerit e këtë me lu, ti vetë, ti e ke mojtë, ti e ke institucionalizuat bërk. Jo, s'ka mundësi. Jo, të lutëm, s'ka mundësi, mesja gjuni li me s'kejtë. Nuk ribona, mesja gjuni. Dirë një thujone, këmë pëse me lu burgin, filan mledhe një referu është citatit, mledhe se do kryvone jam si filoni. Më së fshef një pra paskena, vja jam politik, ja si. S'ka ma, nuk shkan ashtë. Unë me konë vendime si pranej. Unë me konë vendime si pranej këtë barë. Së në qaj. Se kush duhet me bajt këtë barë? E dinë më ratëm. E dinë atë, është ledhe, është, i kanë mojt ata. Unë e besoj që Lima ka shenime, kur është morë një vendimi t'ilë. Qështë s'ka? Ju kanë gjuhë njerit këtë. Qa është kja punë? Kanë regullë, ja. Këtë jenë sënët mojen. Kanë përgjuhë mu 50. Pa kur farë bazë e ligjera më kam përgju 5 vjetë. Kështë ka përgju? Qëto ekipet. Cilat ekipet? Hoptët e ka pranu në policia. E këna përgju blosën 5 vjetë. Me qëfarë bazë e ligjera e përgjën 5 vjetë. Kështë ka pranu? Kure ka pranu në policia? Ata ka pranu seancë. 5 vjetë më përgju një njëri. Po të fundit, kandrujet fatkecisht Agim Zogaj i njohër si dëshmitari X. Qështë e nditi kur kënë dëgju për atë? Me shku me shprej ngushlime, familje Zogaj, për arsye se komandant Morizin, të ndirin, e kam njuft në luft, e kam ponja 2-3 herë, ka qenë një njëri i qetë. Une i shprej ngushlime, asë i familje. Bobës dhe vlëzërve të ti. Shprej ngushlime, sinqerta, për atë që ju ka ndohë. Ndërsa, sa i përket kësaj dhe trajtimit në procesin tim, une dyri këtu nuk kam vrejtje. Lutem, kjo janë proces i ronë, unë e këmë ditë. Në momentin që jem dalë publik, unë e këmë ditë. Kjo janë proces i ronë. Dëshmit që na i the... Pa? Qysh mundi me i vërtetu? Këto dëshmi që i kam thonë sëdënë, në misionin. Drejtësia në Kosovë, këto i kam deponuar të prokurori për krimi lufte. Shumë sande, nuk na i the para kameras. Nuk i kam thonë, nuk kam doshtë me domtue procesin. Gjitha këto janë të deponuara. Si për bujen, si për limen. Si për gjithë, njerës që janë t'impliku në rrëdhëmije. Përmenda shumë emra? Përmenda shumë emra edhe qëndrej përbatu një emra, dhe i kam përmenda emra
herët në deklaratën time të deponuar pranë prokurorisë. Lazem, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, kaq patëm sa i përket intervistës me Nazim Bllocën. Në vazhdim, unë po ju lë me rubriken policia. Ju mund të na gjeni edhe në info@drejtsia-ne-kosovo.com. Dhe deri të dielën e ardhshme, nga unë Kastriot Johaj, mos e shkelni ligjin. Gjërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Jemi në ndërtim të një lokacioni lidhur me informat ku para disa ditësh një person ka ekspozuar armën në autobus dhe tani jemi në ndërtim të lokacionit për me ndalu atë autobus ku sipas informatave ajo autobus tani vetëm është me nxënësë dhe është në ndërtim të fshatrave. Ej, mos u nis, mos u nis, desa të tëmën e ty, desa të tëmën e ty, veç maja telefonin qelë. Ne i shkojmë rapa, ai përpara e nëde. Na shkojmë për kështu, na i dalin pora, ti vjen mastinaj. Edhe kjo mas po nëllet dikon. Qo bëse më nesë, nesë ka dalë dole dhe ti se u nesaj. Nesë ka dalë dole se dhënë për njësë ata. Masë një. Autobusin për cilin është dyshimi, vetëm është njësë dhe tani ne jemi për cilë dhe dirin lokacion caktum, ku dhe të bëjmë dalje me ti. Dyshohet që në autobus, sipas disa informatave, vetëm janë ata persona dhe tani do të bëjmë kontrollimin dhe pastisjen e personave dhe të autobusit. E qantën të qelim njërë të kontrollojmë? E ka po ajë që? Njërë kontrollojmë në adhe njërë. Ma hekë që ta këto që ka ki këtu në qantë? Ekziston dyshimi bazuar se ndë njëra nga mjetët e ftofta apo mjetët tjera mundë të jetë fshehur dhe në qantët për ndë njërës nga ullëtarët këtu qëndë pranishme.
Personat që kanë qenë autobus, deri më i kemi kontrolluar, ndërsa tani do të bëjmë edhe kontrollimin e autobusit. A është autobusit? Kujna që kje qonë, qëtë? Zonë të gjemë jashtë. Halakatet i kujna është? A ma e se të pësim që të tjetër? Ne, ka dojë. Pa po. Vrenë të njëmë të mua dhe shoferi jashtë. Shoferi nëse pa ashtu, që ty të pa ashtu. Jam shëllë telefonin. Nuk godzëm e të. Nuk e di unë, ka zonë pushon atë asinë ushe. Kërë ty të pova. Ty të pova. Vetor policis. I arrestum. Njëri nga personat e lidhur me informatën që është i arrestuar. Kjo është personi i dytë lidhur me informatën që kemi pas që posedojnë armë. Dhe ata e reklamojnë, e prezentojnë në autobus. Sta, kjo konfiskojmë njëherë, për punë mësë me kohës. Dhe letër njëftimin. Kom nevojnë për ty kohët e vorët e sërbë. E kom gjithë disa thika, kom nevojnë për ty këto. Dhe në Kosovë, në bëmë edhe një shkitikën teknikës, në ko nevojnë atjes? Negativ, në dy persona kimi me transferu, se kom informatë që ata kam posë armën. Parë promi, edhe do të me transferu dhe në stacion. A ke njëftu dikon policin që ke pas problem parë promi shtu më onë? Afirmativ, vjen këto të japi polic. Se ke njëftu kërkon? Në që është obligimi juti si pronore këti, autobusi, ku t'kish probleme, ku t'ka në zonë, se me kësi thikash me njëftu policin. A i ke pa parë promi? Jo, alti? Ja, ti s'ka po, nuk s'ka po. Ti s'ki po? Në dim se ju e kini po tonë. Në dim, edhe ata persona të rikon mërë. Vështë! Kak? Mok sefi. Mok sefi.
Pas kontrollimit të autobusit dhe të personave kemi gjetur 3 fika edhe një box të hekrit, ndërsa për informatën që kemi pasur për armën, atë nuk e kemi gjetur. Të arrestum janë 2 persona, edhe ata tani janë nga njësit jetimeve, janë drejtim stacionit.